Qeflinë shqiptar, nga 14 shkurti në 14 mars, aheng qingihesh, nga Leonard Vejsi. Ti më marrsh të keqen, ti më bëf shkurban se me burin isha me jaranin jam. Ja, kjo është një simfoni e vërtet dashurie që ja vlen të këndohet me altoparlant publik si preludi 14 shkurtit, ditës së shënuar të dashuruarve, që një ndryshe dhe si Shën Valentini. Gaze hare pa qim gjithmon. Kur vjen puna të festa, shqiptarët dhe jo vetë, mos kish kuptohemi, e kanë lugun në presë. Por çuditërisht ne na pëlqejnë më shumë festat e importuara. Fjala vjen, festën e pavarësisë apo të çlirimit, nga shtymë bukë djathtë në tavolinë, apo dhe me fasulje në rastin më të mirë. E kush e vë ujit në zjarr për datat e simboleve kombëtare? Por për 14 shkurtin i shkundim xhepat për të prenotuar një lokal me emër të mirë, ajo Derbakalli, ku këndohen live sidomos jare dashurie. Fjala vjen, një djalë dhe një çup gjezdisin dynjan. Le pastaj kënga e Mahmundijes. Bukur këndon ajo e bekuara qerime. E sidomos ai tenori Llaçi. Kong dashnie mo, do s'do të shkrep menje për sa dyzen. Historia thot se për priftin italian që ka jetuar në shekullin e 3, asgjë nuk dihet me siguri. Veç fakti që quhej Valentin dhe se vdiq më 14 shkurt tek rruga Flaminia në veri të Romës. Kjo është nga tulloj festash ku gëzohet dhe hidhet valle mbi ditën e ekzekutimit të një njeriu, që në rastin ton ka qenë prift. Por edhe prifti njerëj është 14 shkurti edhe pse një festë e ritit katolik, tek ne festojnë të gjithë, katolik, ortodoks, muslimane, bektashin. Edhe protestantët mos i harrojmë, se dashuria nuk një fe dhe profet të mek. Kështu që të gjithë shqiptarët, katundare punëtorë, që nga Shkotra deri në Vlorë, i ke xhiro, o nga diga e liçenit artificial, o te lungomare, me tullumbase të kuqe në duar e çokoladë në formë zemre. Selfie në çdo hap për të dokumentuar dashurinë në Insta Story. Rovë dhe aji i gjati që na bëri me shëtitore se do kishë mbetur ferrave. Pas kësaj, vjen 14 marsi. Këngë hare që në pikë të mëngjesit. Erdi pranvera. Shqyqyr që çdo muaj e ka nga një datë 14. 14 është ditë shënuar se ndan kalendarin nga Alla Turka në Alla Franka. Të keqen o Baba Sultan. Se na vaftise e na mbeti në qafë guri që na vare. Se s'ka burë që t'imbushi mendjen shqiptarit se ekuinoksi pranveror shkencërisht është në 21 mars. Dhe kjo po kapse festohet. Në agjanset me shumicë që vlojnë në internet, na bëhet e ditur se 14 marsi është fest pagane, e festohej që këtu e hy në lashtësi. Mos e dhënë zoti. Me këtë duan të na mbushin mendjen se 14 ka të bëjë me pagëzimin. Domethënë, para vitit 0 kur lindi Krishti e nisi epoka e monoteizmit, që do të thotë prej kohës së Pelaskëve. Por meqense aso kohë nuk kishte zyra noterie që ta certifikonin me vulë të thatë, firmë të njom, të ditë feste hareje, të parët tan e lanë me amanet që brez pas brezi që 14 marsi festohej. Në fakt, për ditë vere, sidomos në veri të Shqipërisë, me dimër të egër, ne njohim 6 majin, që është dita e Shën Gjergjit sipas kalendarit ortodoks, kur dielli shëndriste dhe bora niste të shkrinte vende-vente. 14 e marsit, si zor të ketë lidhje me paganizmin ton, por ka një bazë logjike, se kalendari i vjetër Alla Turka njeh për datën 1, datën 14, që do të thotë se ne edhe sot e kësaj dite 14-ën e njohim për njësh. Ja, u zgjidh problemi. Megjithatë, historia na thot se dita e verës kremtohej më 1 mars sipas kalendarit julian, ditën e parë të vitit të ri, por që sipas kalendarit gregorian i bie në 14 mars. Ehu, po të mos kishin ardhur osmanët të na administronin dhe të na mbani defterët, edhe ne shqiptarët e vonë do vazhdonim të festonim 1 marsin e dikurshëm sipas kalendarit julian, e jo me Hijran, të cilin e mësua më vonë. E ja kështu, historia mbriti në ditët tona ku festën e datës 14, Tirana me qenësinë më të fortit kërkon t'ia rrëmbejë Elbasanit, e cila ka qenë dhe mbetet flamurtare e kalendarit Allaturk. Atje o vlla në 14 mars luan qeni i kallëxhit, se në këto anë urtungja tjeta, 14 mars është festuar Dem Babaden, është pirë shurupit rëndafilit dhe është hang një balakund. E pastaj gocave të vogla, por që janë kandidate për burr, u hidhin nga një duvak mbi kokë. Jo, këtë nuk e thash unë, por na është fiksuar nga një skenë filmi realizmi socialist i titullohej Përtej murave të kurta. Këtë fest, deri dje me ndikim lokal, Komisioni i festave bëri rigja e na e shënoi me të kuqen në kalendar. Pra, ditë pushimi. Aferi më qoftë. Se po të jetë puna për pushim, ne si popull me prirje turkoshake, jemi kahil festojmë dhe ditën kur Osmani me ferman të veçantë shpalli perandorin. E nuk mbaron këtu kjo çështje e datës 14. Në 14 maj është dita e nënës. Jo e gruas, se mos e merrni jangëllsh. Në 14 korrik është festa e Francës, por kjo nuk është se na hyn shumë në punë. Dhe pastaj si qershia përmbitort vjen 14 shtatori. Këtë e kemi puro prodhim shqiptar, alamet datë e shënuar. Fest ore fest, jo shaka. Për ata që se sjellin në kujtes, është ajo dita kur me kalashnikove antitank deshi bën përshesh institucionet. Këtë e mbajnë mend mirë ca e ca. Prandaj, e festojnë shehurazi, se festa nuk është zyrtare. Si në kohën e xhaxhit kur të spiqet, baklavat dhe byrekët,
qoheshin para ose pas festave fetare për të pjekur, se edhe një laknor lakuriq i dërguar pa kujdes në furrë të padiste. Por me pak përpjekje nuk është çudi që dhe 14 shtatorin e lavdishëm ta shpallim fest kombëtare, e të ha me të pim, e ta bëjmë pushim.